Mirëmbrëma për gjithë të nderuar shikues, nga unë dhe kolegu Edvin Parruca do t'ju përcjellim edicionin qendror informativ. Jemi me Senada Jao në studio, ndër të tjera do të ndiqni. Obdat dhe Uralio se rekomandojnë zgjedhjen e ngërçit që krijohet pas mbarimit të mandatit të kryeprokurorit të Llalla. Ata sugjerojnë dispozitat kalimtare të cilat përcaktojnë qartë se prokurori i përkohshëm zgjidhet me shumicë të thjeshtë nga më shumë se gjysma e kuvendit, dhe se mandati i skaduar i prokurorit aktual nuk mund të zgjatet. Një ngjarje e rëndë ndodhi sot në burgun e Shënkollit, ku një i burgosur 20 vjeçar u gjeti varur. Florian Kodra ishte dënuar me 6 vjet e 8 muaj burg për një plagosje të ndodhur një vit më parë në Theth. I akuzuar për korrupsion, gjyqtari i apelit Shkëlqim Miri ka apeluar masën e sigurisë arrest në burg, ndërkohë që kushëriri i tij dyshuar si sekseri i 340 milion lekëve nuk ka dhënë ndonjë informacion pasi pretendoi se nuk ndihej mirë. Gjykata vendosi të pranojë kërkesën e prokurorisë për të ballafaquar mes tyre biznesmenin Ylvi Beqa, shoferin e tij dhe notere në përpjekje për të nxjerrë të vërtetën e kërcënimit të Beqas nga Emiliano Shullazi për dhurimin e Hotel Volgës. Rama ka deklaruar se operacionin për krimin mjedisor do të përfshihet edhe policia. Ai tha se sezoni i ri turistik do ta gjejë Shqipërinë me një imazh tjetër, ndërsa masat për shkelësit do të jenë drastike. Pas dështimit të negociatave për formimin e koalicionit qeverisës të dielën, kancelaria gjermane Angela Merkel deklaroi se do të preferonte më mirë zgjedhje të reja sesa të udhëhiqte një qeveri të pakicës. Ishin disa prej zhvillimeve kryesore, do të flasim tani më gjerësisht. Obdat dhe Uralio se rekomandojnë zgjidhjen e ngërçit që krijohet pas mbarimit mandatit të kryeprokurorit Llalla në fillim të dhjetorit, në kushtet kur Këshilli i Lartë i Prokurorisë ende nuk është krijuar. Ata sugjerojnë t'ju referohemi dispozitave kalimtare të cilat përcaktojnë qartë se prokurori i përkohshëm zgjidhet me shumicë të thjeshtë nga më shumë se gjysma e kuvendit dhe se mandati i skaduar i prokurorit aktual nuk mund të zgjatet. Përfundimi i mandatit të prokurorit të përgjithshëm Adriatik Llalla në fillim të dhjetorit krijon një ngërç në kushtet e kornizës së re ligjore dhe në një kohë që Këshilli i Lartë i Prokurorisë ende nuk është krijuar. Obdat dhe Uralius kanë dhënë disa rekomandime se si mund të veprohet në këto kushte dhe News24 i ka siguruar ato. Obdat dhe Uralius vërejnë faktin se mandati i kryeprokurorit përfundon në fillim të dhjetorit dhe përgjegjës për emërimin e kryeprokurorit të ri është KLP, një organ që ende nuk është krijuar, dhe sugjeron kuadrin ligjor të cilit duhet i referohemi. Zgjedhja e një prokurori i cili është emëruar që të kryejë funksionet e një prokurori të përgjithshëm në një periudhë tranzitore. Mandati i prokurorit të përgjithshëm në detyrë përfundon në fillim të dhjetorit. Këshilli i Lartë prokurorial, i cili është përgjegjës për emërimin e prokurorit të përgjithshëm, ende nuk është themeluar, prandaj zbatohet regjimi kalimtar tranzitor për zgjedhjen e prokurorit të përgjithshëm të përkohshëm. Obdat citon ligjet e dispozitës kalimtare për emërimin e një kryeprokurori të përkohshëm derisa të ngrihet Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Kjo dispozit ka për qëllim të parashikojë rregulla në rastet kur mandati i prokurorit të përgjithshëm përfundon në një kohë kur Këshilli i Lartë prokurorial ende nuk është themeluar. Kjo është pikërisht situata aktuale në Shqipëri. Në përfundimin e rekomandimit të Obdat dhe Uralius thuhet se në situatën që paraqitet, dispozitat kalimtare përcaktojnë të drejtën dhe detyrimin e kuvendit për të zgjedhur një prokuror të lartë. Kuvendi ka detyrimin të zgjedhë një prokuror të lartë si prokuror i përkohshëm me shumicën e thjeshtë, në prani të më shumë se gjysmës së të gjithë anëtarëve të kuvendit. Nuk ka autoritet kushtetues ose ligjor për parlamentin që të zgjas mandatin e prokurorit të përgjithshëm aktual mbas skadimit të mandatit të tij. Përkundrazi, ekziston një dispozitë e qartë që urdhëron emërimin e një prokurori të përgjithshëm të përkohshëm. Në këtë mënyrë duket se majoranca do ta ketë të mundur të zgjedhë me votat e saj një kryeprokuror për një kohë të shkurtër, derisa të krijohet Këshilli i Lartë i Prokurorisë, ndërsa opozita druhet se majoranca do ta përdorë këtë kryeprokuror. I akuzuar për korrupsion, gjyqtari i apelit Shkëlqim Miri kërkon të lërë qelin. Ai ka apeluar masën e sigurisë arrest në burg, ndërkohë që kushëriri i tij dyshuar si sekseri 340 milion lekëve nuk ka dhënë ndonjë informacion pasi pretendoi se nuk ndjej mirë. Gjykatësi i apelit Shkëlqim Miri, i cili gjendet prapa hekurave si i dyshuar për korrupsion, tenton lirinë. Përmes avokatit të tij Ardian Visha, ai ka kërkuar në apelin e krimeve të rënda ndryshimin e masës së sigurisë nga arrest me burg në një masë më të lehtë
që u përshtatet kushteve të tij shëndetësore. Gjykatësi i karrierës pretendon se vuan nga një sëmundje e rëndë dhe qëndrimi në burg ja përkeqëson shëndetin edhe më shumë. Mbrojtësi ligjor ka deklaruar se shkëlqimiri është diagnostikuar me tumor që prej muajit maj, shumën e parave prej 340 milion lekësh që u gjetën në shtëpi. Sipas avokatit, ai u kishte marrë borxh të afërmve dhe do ta përdorte për të kuruar. Gjykatësi vijon të mohojë akuzat për përfshirje në skemën korruptive për lirimin nga burgu të Qendror, të cilit ju ndryshua akuza nga vrasje me paramendim në plagosje të rëndë me pasojë vdekjen. Ndërkaq kushëriri i tij Kujtimiri, i cili dyshohet se ka luajtur rolin e sekserit, ka refuzuar të jap shpjegime përpara prokurorëve. Ai u shoqërua nga qelia e paraburgimit në ambientet e organit të akuzës, por u largua prej andej pa u rrëfyer. Jam në gjendje jo të mirë shëndetësore, preferoj të jap shpjegime në një moment tjetër, mësohet duke thënë ai hetuesve. Gjykatësi Miri dhe kushëriri i tij Kujtimi u vunë në pranga në kuadër të operacionit të koduar një vrasje e dytë. Sipas prokurorisë, shkëlqimiri kundrejt një shume prej 30.000 eurosh vendosi t'i lehtësojë akuzën Qendror, i cili doli në liri 2 muaj më parë. Në kërkim është shpallur Alban Buci, mik i afërt me Dodon, i cili sipas organit të akuzës është njeriu që ka dorëzuar paratë te Kujtimiri. Ky i fundit thuhet në dosje e ka marrë zarfin në emër dhe për llogari të gjykatësit të karrierës. Shkëlqimiri u pezullua nga detyra me vendim të Këshillit të Lartë të Drejtësisë. Gjykata vendosi të pranoj kërkesën e prokurorisë për të ballafaquar mes tyre biznesmenin Ylvi Beqa, shoferin e tij dhe noteren Aida Spahiu në përpjekje për të nxjerrë të vërtetën e kërcënimit të Beqas nga Emiliano Shullazi për dhurimin e Hotel Volgës. Ylvi Beqa, biznesmeni i penduar në procesin kundër Emiliano Shullazit, pritet të kthehet sërish në gjykatën për krime të rënda. Këtë herë jo për të ngritur gishtin e akuzës ndaj shmikut të tij, por për të ballafaquar me truprojin e tij dhe noteren Aida Spahiu. Trupa gjykuese pranoi kërkesën e prokurorisë që seancën e radhës të realizohet përballja mes tyre, pasi më herët kanë dhënë dëshmi kontradiktore. Bëhet fjalë për momentin kur Emiliano Shullazi dhe Ylvi Beqa kanë nënshkruar në zyrën e noteres Spahiu një kontratë dhurimi, sipas së cilës i pandehuri bëhej pronar në 30% të ish Hotel Volgës. Biznesmeni Beqa ka dëshmuar në gjykatë se e nënshkroi kontratën në kërcënimin e Shullazit dhe të pandehurve të tjerë, por Aida Spahiu ka dhënë një version tërësisht të ndryshëm. Para gjykatës ajo ka deklaruar se kontrata është firmosur para saj nga Emiliano Shullazi dhe Ylvi Beqa, me vullnetin e lirë të dyve. Për të njëjtin fakt me noteren Spahiu do të përballet edhe Besnik Musai, shoferi i Ylvi Beqas, i cili më herët ka deklaruar se Shullazi e kërcënoi me armë biznesmenin dhe ai e pa skemën nga makina. Sipas tij, më pas të dy hyn brenda në zyrën e noteres dhe pasi u mbyll dera, kontrata u nënshkrua. Gjatë seancës pati debate të forta lidhur me leximin e deklarimeve të dhëna nga biznesmeni Jani Zaka, prona e të cilit sipas prokurorisë është shkatruar me eksploziv nga grupi kriminal i drejtuar nga Shullazi. Në dosje rezulton se Zaka është marrë në pyetje 2 herë gjatë hetimeve paraprake, konkretisht në datat 3 shkurt dhe 26 maj të vitit 2016. Po ndërkohë sipas të dhënave të sistemit Teams, ai rezulton se ka udhëtuar jashtë vendit me datë 8 mars, e prej atëherë nuk është kthyer më, që ka ngritur dyshime të forta për mënyrën e marrjes së deklarimeve. Prokuroria Elisabeta Ymera ju tërhoq nga leximi i dëshmive dhe kërkoi nga gjykata të intensifikohen kërkimet për të zbuluar vendodhjen e biznesmenit. Kjo me qëllim që Jani Zaka të paraqitet personalisht në seancë dhe të jap shpjegime, pasi në këtë mënyrë i shërbehet më mirë procesit. Ne do të lidhemi tani si për herë me kolegët tanë të Zërit Amerikës nga Washington DC, është Ardita Dunellari. Me mbrëmë, Ardita. Mirëmbrëma Edvin, përshëndetje. Ardita, akuzat reja janë ngritur ditët e fundit për ngacmime seksuale dhe presion për favore seksuale nga figura publike në Shtetet e Bashkuara. Nga gjithë këto raste, a ka pasur pasoja ndaj individëve të akuzuar për veprime të tilla? Edvin, deri tani pasojat e vetme që kemi parë janë dëmet në karrierë dhe në figurën e këtyre individëve. Sot dëgjuam 2 raste të reja. Charlie Rose, i cili drejtonte prej dekadash një emision shumë të ndjekur televiziv me intervista,
si dhe akuza ndaj ligjvënësit veteran John Conyers që u bën publike vetëm pak orë më parë. Charlie Rose është pushuar në fakt nga transmetimet nga rrjeti televiziv CBS. Të gjitha rrjetet televizive me të cilat ai kishte lidhje kanë ngrirë kontratat me të. Ligjvënësi John Conyers këmbgul se nuk ishte në dieni se ka shkaktuar shqetësime apo reagime negative tek kolege dhe vartëse femra. Akuzat kundër tij nuk kanë marrë ende formë të plot publikisht, pra është ende herët të dim pasojat ndaj tij, por siç e thash ndaj gazetarit, ai u shkarkua nga puna. Problemi me shumë nga këto akuza është se bëhet fjalë për akte mes dy individëve, pra është vështirë provohet çfarë ka ndodhur nga burime që s'kan lidhje me incidentin. Në shumë raste flitet për fjalor të papërshtatshëm, për prekje apo presion të papërshtatshëm, pra jo për akte penale, prandaj nuk ka pasur ndjekje penale. Dëmet më të mëdha janë ndjerë në karrierën e këtyre individëve, shumë prej këtyre personave të akuzuar janë pezulluar nga puna, janë pushuar. Për shembull, producenti i Hollywoodit Harvey Weinstein u dëbua nga kompania ku punonte, gazetari Charlie Rose, siç e thash, u shkarkua, politikani nga Alabama Roy Moore, që është akuzuar për akte të shumta të papërshtatshme, ndërto edhe kontakte me vajza në moshë të mitur, nuk ka pësuar deri tani asgjë përveç se ka humbur mbështetje nga një pjesë e elektoratit. Ai konkuron në dhjetor për zgjedhjet për senat dhe duket se rivali i tij demokrat po fiton pikë për rezultat të akuzave seksuale ndaj kandidatit republikan. Por vetë Roy Moore i mohon këto akuza dhe deri tani Roy Moore dhe të gjithë të akuzuarit e tjerë nuk kanë pasur pasoja ligjore, por po dënohen në gjyqin e opinionit publik. Pikërisht këtu qëndron pozitivja e gjithë këtyre akuzave. Ato nuk po shihen më si raste të veçuara, si rastësi, por si një prirje problematike ku burrat fuqishëm përdorin postin, përdorin emrin dhe famën për të bërë presion vartëseve për favore seksuale. Për herë të parë opinioni publik po mbështet akuzueset dhe po mban përgjegjës moralisht dhe qoftë edhe nëse jo ligjërisht të akuzuarit, dhe kjo është pozitivja që ka dalë deri tani nga gjithë këto akuza. Edvin? Në Amerikë ka filluar të flitet, tani me siguri është një situatë e shtrirë në mënyrë serioze në të gjithë globin. Donald Trump ardita që gjatë fushatës presidenciale u zotua të reduktonte administratën federale. Një ndër institucionet që u vënë shënjesër të Trump kur ai u bë president ishte Departamenti i Shtetit. Por tani rezulton se këto politika kanë ndikuar negativisht tek fryma e brendshme në departament. Cilat janë shqetësimet kryesore që ngren zyrtarët e diplomacisë amerikane? Donald Trump e pa thënë shpesh gjatë fushatës se synimi i tij ishte të thante kënetën e Washingtonit, një referencë ndaj opinionit që kanë disa amerikanë se qeveria federale është zgjeruar së tepërmi dhe është bërë si një moçalishte e mbushur me burokrat. Kur administrata Trump propozoi shkurtimet në buxhetin federal, Departamenti i Shtetit në fakt parashikoi të reduktojë mbi 30% dhe goditjen më të rëndë do ta merrte Agjencia për Ndihmë Ndërkombëtare USAID, që shumë nga shikuesit tuaj e njohin si mbështetëse ose si financuese e shumë projekteve të zhvillimit në Shqipëri. Një tjetër komponent që do të reduktohej nga Departamenti i Shtetit ishte korpusi diplomatik, pra ambasador, konsul edhe personel tjetër i ambasadave. Kongresi nuk e mbështeti presidentin për reduktime kaq të thella, por megjithatë ka pasur reduktime. Shumë poste në ambasada janë bosh, madje ka bosh edhe poste ambasadorësh. Shumë poste të larta në Departamentin e Shtetit nuk janë mbushur. Si rezultat, për punojësit aktual është shtuar puna, por është shtuar edhe një ndjenjë pasigurie. Një analizë e frymës në këtë departament arrin përfundimin se ka demoralizim të përhapur mes punojësve. Sekretari i Shtetit Rex Tillerson ju kundërvua akuzave se po bie cilësia e punës. Ai tha se departamenti që ai drejton po bën një punë të shkëlqyer. Zëdhënësja e këtij departamenti, Heather Nauert, tha se ky institucion është në riorganizim e sipër, prandaj edhe ka pasur një periudhë paqartësie, lëvizjesh që mund të kenë shqetësuar disa punonjës. Por Kongresi Amerikan nuk është i kënaqur me këtë shpjegim dhe shumë ligjvënës e senatorë, ndërta edhe senatori John McCain, që ka qenë shumë aktiv në çështjet e politikës jashtme, i kanë bërë thirrje sekretarit Tillerson të jetë i kujdesshëm, pasi ndryshimet që ai po vën në lëvizje që po ndodhin në këtë dikaster mund të sjellin tronditje afatgjata në Departamentin e Shtetit. Senatori McCain dhe ligjvënës të tjerë i kërkojnë shefit të diplomacisë të mbush menjëherë postet e mbetura bosh. Edvin, duhet thënë se sado shqetësuese këto prirje që vren në Departamentin e Shtetit, këto ishin ndryshime që priteshin, pasi edhe gjatë fushatës Donald Trump e pa thënë se
Fokusi i punës së tij do të jenë politikat e brendshme, do të jenë reformat fiskale për të përmirësuar situatën ekonomike si dhe sigurinë e vendit për amerikanët. Për momentin administrata Trump është shumë e përqendruar tek propozimet për ndryshime në kodin fiskal, prandaj ka shumë gjasa që situata në Departamentin e Shtetit të mos marrë vëmendjen e duhur spaku në të ardhmen e afërt. Edvin? Ishim drejt për drejt me Ardita Dunellare nga studiot e Zërit Amerikës. Faleminderit. Faleminderit, mirupafshim javën e ardhshme. Do të vazhdojmë me të tjera lajme. Gjykata e Apelit në Durrës ka vendosur të delegojë tek Gjykata e Krimeve të Rënda çështjen e Orest Sotës, të cilit ju gjetën në makinë 863.000 euro dhe patentat e ish-ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri. Gjykata e Apelit nuk e pranoi ankimimin e përfaqësuesit ligjor të Sotës, duke shpallur mos kompetencë për këtë çështje. Avokati i Sotës, i cili mungonte në seancë, kishte kërkuar gjykim në gjendje të lirë, por ankimimi nuk u pranua. Përfaqësuesi i prokurorisë kërkoi që çështja të transferohej nga Gjykata e Elbasanit drejt krimeve të rënda, gjykatë e cila një ditë më parë vendosi arrest me burg për Sotën në rivlerësimin e masës së sigurisë. Sota akuzohet për drejtim mjeti pa patent dhe mosbindje ndaj urdhrit të policisë. Partia Demokratike i dha jehon akuzave të bëra një ditë më parë në adresë të Vangjush Dako. Edi Paloka akuzoi Edi Ramën se po jep mbrojtje kryebashkiakut Majt, ashtu siç bëri me ish-ministrin e brendshëm Sajmir Tahiri. Formula është përdor krimin dhe parat për të marrë zgjedhjet, e më pas me pushtetin e fituar pasuro për vete, pasuro dhe krimin. Modeli dhe formula provohen nga përgjimi që disponon Prokuroria e Krimeve të Rënda. Por Edi Rama dhe Vangjush Dako nuk japin asnjë shpjegim shqiptarëve për këtë çështje. Qëllimi i tyre është të heshtin derisa të kapin plotësisht dhe prokurorinë. Edi Rama po e trajton kryetarin e Bashkisë Durrësit njësoj si Sajmir Tahirin. Po i jep mbrojtje politike nga drejtësia sepse gjithçka dhe të gjithë lidhen me Edi Ramën. Me Edi Ramën lidhet krimi nëpërmjet Sajmir Tahirit, Qazim Sejdinit, Vangjush Dakos, Agron Xhafajt e tjerë. Drejtësia do të jetë e pafuqishme ndaj tyre derisa në krye të qeverisë të jetë Edi Rama. Vetëm me largimin e Edi Ramës do të ketë garanci për luftën kundër krimit të organizuar. Edit Harxhi dhe Edvin Kullori kanë dorëzuar sot në selinë e Partisë Demokratike propozimet e tyre për ndryshimet në statutin e partisë. Propozimi i tyre ndryshon nga i grupimit Astrid Patozit. Kundërshtarët e Lulzim Bashës u shfaqën sërish të ndarë. Deviza e kritikëve të Bashës është bashkimi i partisë, por mes tyre me sa duket nuk po gjen zbatim. Pas platformës të Astrid Patozit dhe i zyrtarëve të lartë të Partisë Demokratike, Edit Harxhi dhe Edvin Kullori bën publike propozimin e tyre për ndryshime në statutin e partisë. Kemi propozuar një zvoglim të numrit të antarëve të Këshillit Kombëtar, pra do të jenë gjithsej 120 antar, ku 100 prej tyre do të jenë të zgjedhur në mënyrë të drejtë për drejtë me votim të fshehtë nga Kuvendi Kombëtar dhe 20 antar do të jenë antar ex officio. Edhe pse kritikat i adresohen leadershipit për humbjen dhe përçarjen e partisë, ndryshimet nuk prekin kryetarin. Për sa i përket zgjedhjeve, natyrisht që në fund fare kjo i mbetet kryetarit partisë që të vendosi a do t'i përgjigjet propozimeve të bëra nga antarësia. Fundit ne jemi antarësi, ne jemi antar. Propozimi i Harxhit dhe Kullurit ndahet në këtë pikë me platformën e Astrid Patozit dhe ish zyrtarëve të lartë të Partisë Demokratike, të cilët kërkojnë zgjedhje të reja për kryetarin. Nuk ka konkurrencë, ky është një propozim tjetër, i cili në mendimin ton i vlen në mënyrë më afatgjatë partisë dhe në mënyrë më të strukturuar. Edit Harxhi dhe Edvin Kulluri thirrën në takim gazetarët një ditë pasi përzgjodhen vetëm një media për të bërë publike propozimin e tyre. Në mbyllje të komunikimit, njoftuan se projekt statutin do ja dërgojnë menjëherë në zyrë Lulzim Bashës. Kjo është një nga çështjet. Pas ankesave të shumta të marra nga qytetarët mbi vendimet gjyqësore të dhëna ndaj tyre, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit sqaron rolin e tij në procesin e vetingut. Përmes një njoftimi zyrtar drejtuar mediave, komisioni sqaron se nuk mund të kryejë funksionet e gjykatës në lidhje me denoncimet e qytetarëve
apo të hetojë veprimtarinë e zyrtarëve të administratës, të ndërhyjë për të zgjidhur një situatë emergjente familjare dhe të dorëzojë përgjegjësit në polici, por kryen vlerësimin e pasurisë, kontrollin e figurës dhe aftësive profesionale të gjyqtarëve. Megjithatë, komisioni i pavarur nënvizon se të gjitha faktet implikuese, provat që sjellin qytetarët do të bashkëngjisin me formularin e denoncimit dhe do të merren në konsiderat gjatë procesit të rivlerësimit të gjyqtarëve apo prokurorëve. Një i dënuar i ka dhënë fund jetës duke u vetvarur me çarçaf në burgun e Shënkollit në Lezhë, aty ku vuante dënimin. 20 vjeçari Florian Kodra me origjinë nga Thethi u gjeti pa jetë në godinën 4 në dushet e burgut. Kodra ishte dënuar për vrasje mbetur në tentativë vitin e kaluar dhe armë mbajtje pa leje. Gjykata kishte dënuar Kodrën me 6 vite e 8 muaj burg. Në vitin 2016, Kodra plagosi me armë zjarri një 49 vjeçar në Theth të Shkodrës. Në atë kohë, sipas policisë, shkaku i ngjarjes ishin motivet e dobta. Trupi i pajetë i 20 vjeçarit u dërgua në morgun e Spitalit të Lezhës dhe priten rezultatet e ekspertizës për të zbardhur shkaqet e vdekjes. Policia po heton për të zbuluar motivet që e çuan të riun drejt aktit ekstrem. Policia e Tiranës ka vënë pranga një italian dhe një shqiptar të shpallur në kërkim ndërkombëtar. Arrestimi i tyre është i përkohshëm pasi Ciro Dentice, 50 vjeç, dhe Elefter Lamaj, 49 vjeç, do të ekstradohen drejt Italisë, ku pritet të vuajnë dënimin e mbetur. Italiani Dentice, banues në Tiranë, ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar pas dënimit me 5 vjet burg të dhënë nga autoritetet gjyqësore në Trieste për veprat penale, shkelja e ligjit mbi drogat, kokainë, pastrim parash, falsifikim dhe armbajtje pa leje. Nga dënimi i kanë mbetur ende për të vuajtur edhe 3 vite burg, ndërsa 49 vjeçari nga Vlora, Lefter Lama, kërkohet ndërkombëtarisht pasi gjykata italiane i kishte dhënë masën arrest në burg për veprat penale, pjesëmarrje në organizatë kriminale dhe shfrytëzim prostitucioni. Shpërndante ekstazi në gjimnazet e Tiranës arrestohet 30 vjeçari Erind Krakulli. I ri u shiste lëndë psikotrope të llojeve të ndryshme, por kryesisht ekstazi me klientel pranë shkollave të mesme në qytetin e Tiranës. Gjatë kontrollit fizik dhe të banesës, Erind Krakullit ju gjetën 60 pilula të dyshuara si ekstazi, si dhe fishek luftarak. Pastrojmë Shqipërinë që duam është aksioni më i ri i qeverisë iniciuar nga Ministria e Mjedisit. Rama ka deklaruar se operacionin për krimin mjedisor në këtë operacion të përfshihet edhe policia. I tha se sezoni i ri turistik duhet ta gjejë Shqipërinë me një imazh tjetër, ndërsa masat për shkelësi do të jenë drastike. Plera do të jenë kujtimi së shkuarës dhe sezoni turistik i vitit që vjen. Do e gjej vendin ton me imazh të ri. Kështu deklaroi kryeministri Rama, i cili shpalli nisjen e operacionit 6 mujor të pastrojmë Shqipërinë që duam. Rama e cilësoi turp kombëtar situatën mjedisore teksa njoftoi kalimin e një pjese të inspektimit për mjedisin policisë së shtetit. Ky është një turp kombëtar, ne nuk mund të bashkëjetojmë me këto vatra smundjesh, gjithë ky shpërdorim i kësaj bukurie, gjithë ky abuzim me këtë bukuri, gjithë ky përdhunim i këtij trupi kaq të bukur, siç është trupi i Shqipërisë, kthehet edhe në një dëm drejt për drejt për shëndetin e njerëzve. Ne jemi shumë vendosur që ta përmbysim këtë situatë. Një pjesë e konsiderueshme e inspektimit edhe për mjedisin do t'i kalojë policisë shtetit. Objektivi që kemi vendosur për 300 ditë të paraqeverisjes është që sezoni i ardhshëm turistik të jetë sezoni më i pastër i vendit tonë. Ministri i Mjedisit Klosi bëri të ditur edhe disa nga strategjitë që përfshihen brenda këtij aksioni. Kalimin e siti 1 miguroreve në mbar vendin, reduktimi i qeseve plastike, rishikimi të gjitha lejeve mjedisore të dhëna dhe udhëzimi i ri për pikat e skrapit janë pjesë e aksionit ku nuk do të kursehet pa ndëshkuar asnjë ndotës. 1000 licenca gurore. A thua se ne prodhojmë gur për ndërtuar edhe një herë Olimpin nga e para. Do t'i lëjmë kohë deri në 30 janar rishikimit të 1000 leje mjedisore. Si rasti i malit të Morit, ku plot 12 gurore janë komplet jashtë lejes mjedisore, komplet. Brenda 31 marsit, të gjithë guroret e Shqipërisë të kalojnë sit. 35 bashki nuk kanë fare vend
grumbullimin mbetjesh. Sa ka që pranishme në takim, kryetaria e Bashkisë së Shkodrës Voltana Ademi tha se nuk ka buxhet shtesë për menaxhimin e mbetjeve urbane dhe asnjë nga bashkitë nuk mbulon dot kostot përmes tarifave të mbledhura. Vazhdojmë që të mos kemi investime thelbësore që që krijojnë mundësinë një impakti shumë të madh në mënyrën se si ne i trajtojmë mbetje. Nuk ka një buxhet shtesë për sektorin e mbetjeve në nivel kombëtar dhe fondet ndërkombëtare vazhdojnë dhe janë të pakta. Asnjë nga bashkitë nuk mbulojnë dot sot kostot përmes tarifave të mbledhura. Shumë nga bashkitë nuk kanë një mënyrë, një vend ku t'i depozitojnë mbetjet. Dhe rasti nuk është që ne të operojmë përmes gjobitjes së bashkive. Bashkitë nuk mund ta bëjnë atë vetëm. Sigurisht për këtë kërkohet që të mobilizohen financa. Nuk ka munguar as përgjigja e shefit ekzekutivit. Ju e dini sa e duam Voltanën, po ne këtu jemi të gjithë bashkë dhe me shumë respekt për praninë e saj dhe të gjithë kryetarët e bashkisë, pa përjashtim, e nënvizova këtë për të thënë se këtu nuk ka parti. Këtu nuk ka majtas djathas, këtu nuk ka loj me plera. Ministri Infrastrukturës dhe Energjisë ka mbrojtur para Komisionit Ekonomisë projektet e investimeve në formën e partneritetit publik-privat, duke theksuar se kostot e tyre janë nën kontroll. Ndërsa e pyetur për rrugën Tiranë-Elbasan, Gjiknuri tha se po kryhet një audit i cili do të çojë përpara drejtësisë abuzuesit e fondeve. Gjatë raportimit në Komisionin e Ekonomisë për buxhetin e vitit të ardhshëm, Ministri i Infrastrukturës Damian Gjiknuri tha se rruga Tiranë-Elbasan i ka kushtuar buxhetit të shtetit 2 fishin e asaj që është projektuar fillimisht. Për Gjiknurin, kjo rrugë duhet të ketë zyrtar, të cilët do të përgjigjen përpara drejtësisë. Ne po kryejmë një audit, nuk është për sekret, mbasi dalin përfundimet aty ka probleme serioze dhe është tipik shembulli që kemi thënë. Monitorimi pa përgjegjshëm i kontratës, shpenzim nga njerë të panevojshme dhe lojra tjera që unë nuk duhet të flasë para kohë, por duhet që të përfundoj audit për një gjë duhet të siguroj qytetarët e shqiptar, ne do të marrim masat që ai projekt të përfundoj në kohë, por drejtësi duhet ketë. Risku i thasirës sipas ministrit Gjiknuri vijon të jetë një kërcënim për buxhetin. Për shkak krizës energjetike, krizës jo energjetike në kuptimin financiar të fjalës, krizës e prodhimit të energjisë, e cila ka bërë që në Shqipëri të importohet 1.3, 1.4 tera. Nëse do të vazhdoj kriza tjetër e thatësirës që gjëse se kam dorë, pas një zauron atë, do të shikojmë mënyrën se si do të financohet ky gap. Në lidhje me partneritetin publik-privat, Ministri Gjiknuri ka sqaruar se përse Shqipëria ka zgjedhur të zbatojë programin 1 miliard euro. Skema në partneritet publik-privat, brenda limiteve që na lejon buxheti, brenda hapësirave buxhetore dhe duke mos e kaluar 5%-in që është hapësira për të financuar partneritetin publik-privat në ndërtimin e rrugëve, si edhe duke futur skeman e reja që janë nëpërmjet investimeve private por të paguara me tonë, pra nga konsumatorët, nga përdorësi i rrugës, do të bëjmë mundur që këto segmente që unë përmenda këtu e që kemi vënë në listë të realizohen në kohë, në 3 vjet, pa thyer në mes buxhetin e shtetit dhe pa tejkaluar limitet dhe që janë skema të qëndrueshme të financimit. Si ministri përgjegjës për zbatimin e 6 projekteve rrugore përmes skemës së partneritetit publik-privat, Gjiknuri tha se kosto do të ishte më e lirë nëse do të merri kredi nga institucionet financiare ndërkombëtare, por Shqipëria ka ezeuruar nivelin e borxhit publik. Fondi i Ballkanit Perëndimor prezantoi sot thirrjen e parë për propozime të projekteve rajonale në fushat e bashkëpunimit kulturor, shkëmbimet edukative dhe shkencore dhe zhvillimin e qëndrueshëm. Në prezantimin e tij, ministri për Europën dhe punët e jashtme Ditmir Bushati nxiti drejtuesit e fondit, sekretariatin, i cili ka në përbërje ekspert të gjitha vendeve të Ballkanit Perëndimor për një bashkëpunim më të ngushtë me një tjetër nismë rajonale, Rajkon. Në vijim të prezantimit të Tiranës, fondi do të vijojë me prezantime në Shkup, Prishtinë, Podgoritë, Sarajevo dhe Beograd. Kreu i Bashkisë Tiranës Erion Velia i priti kryebashkiakun e Parmës Federico Pizzarotti, qytet me të cilin do të vendosen ura bashkëpunimi në fushën e kulturës, infrastrukturës, si edhe teknologjisë avancuar në dhënien e shërbimeve ndaj qytetarëve.
Parma do të jetë një tjetër qytet evropian me të cilin Bashkia e Tiranës do të bashkëpunojë për realizimin e një sër projektesh, kryesisht në fushën e kulturës, por edhe projekte infrastrukturore. Kjo u bë e ditur gjatë një takimi që kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj pati me homologun e Parmës Federico Pizzaroti. Jam shumë i lumtur që kemi filluar një bashkëpunim konkret me Parmën, kryesisht për çështjet kulturës, pastaj edhe për çështjet mobilitetit, edhe për qytetet inteligjente. Edhe besoj që për ne është një fat që jemi pranë Italisë, që jemi pranë Parmës, që jemi pranë qyteteve që tashmë janë avangard e zhvillimit edhe modernizimit në Europë, edhe mezi pres që të bëjmë më shumë. Ne do të kemi një vizitë timi në janar, ku gjithë delegacioni i Bashkisë Tiranës do të lidhet me kolegët e tyre dhe besoj që disa nga fushat ku ne mund të bëjmë shumë është një kalendar i përbashkët i kulturës, është qyteti i Verdit, një qytet që i ka dhënë botës kaq shumë kulturë, kaq shumë art, kaq shumë muzikë. Kreu i Bashkisë së Parmës pasi falenderoi Veliajn për mikpritjen, u shpreh i kënaqur për raportet miqësore që ekzistojnë tashmë mes dy bashkive, ndërsa vlerësoi transformimin që ka psuar sheshi Skënderbej. Io ho apprezzato a un anno di distanza. Sheshi Skënderbej, një hapësirë fantastike pedonale, folën për kulturë, ekonomi, por edhe për teknologjitë e reja, për t'i bërë qytetet më të jetueshme. Pas gati një viti, vlerësoj shumë këtë shesh fantastik, faktin që është një hapësirë pedonale, çka sjell një lëvizshmëri më të qëndrueshme dhe një hapësirë për qytetarët. Të dy kryebashkiakët në shenjë miqësie dhe vazhdimësie të bashkëpunimit mes dy bashkive, mbollën gjithashtu një pemë në lulishten e sheshit Skënderbej. Për herë të parë në sistemin e arsimit të lartë në Shqipëri çelen dy programe master profesional, siguria dhe rendi publik dhe menaxhim sigurimesh. Është pikërisht Kolegji Universitar Luarasi, i cili ofron këto dy programe që mundsojnë specializim të mëtejshëm në këto dy fusha. Kolegji Universitar Luarasi tashmë ju jep mundësinë të ndiqni studimet në ciklin e dytë në programet master profesional për sigurinë dhe rendin publik, si dhe në masterin për menaxhimin e sigurimeve. Të dy programet e masterave janë risi në sistemin e lartë arsimor shqiptar dhe ofrohen për herë të parë ekskluzivisht vetëm nga Luarasi. Këto mastera për ne janë shumë të rëndësishëm sepse në fundit janë një simbol i bashkëpunimit të institucioneve tona të larta me nevojat e ekonomisë tregut. Unë besoj që në këto dy mastera do të merrni një ori të cilat do t'ju shërbejnë në punën tuaja. Faleminderit që keni zgjedhur universitetin ton. Urojmë që të dilni të gjithë me rezultate maksimale. Sa i përket tregut të industrisë së sigurimeve, Shqipëria ka shumë nevoja sa i përket strukturimit të tregut, si dhe rritjes së cilësisë. Kompanitë e sigurimit kanë qenë shumë të interesuara dhe një pjesë e mirë të studentëve tanë janë studentët cilët punojnë në kompani sigurimi dhe duan të rrisin aftësitë dhe kapacitetet e tyre në mënyrë të tillë që në Shqipëri të përmirësohet ndjeshëm edhe shërbimi i sigurimeve edhe gama e produkteve që duhen ofruar. Një nga objektivat e këtij masteri është të formojë sa më shumë profesionistë. Mbështetje kursi i parë i sapo çelur i masterit profesional për menaxhimin e sigurimeve ka marrë nga presidenti Eurosig zoti Kadri Morina. Pasi ndigjoj në intervista që linë punojësit në punë për shkollën që kanë bërë, ndërto ndigjojmë edhe Financbank dhe në vjen keq që stafet akademike të Shqipërisë kanë harruar industrinë e sigurimeve. Kjo do të thotë që çfarë ka në vetvete industria e sigurimeve, unë mendoj që edhe për njerëzit që kanë zgjedhur për të bërë këtë master profesional, është një vlerë e shtuar për të ditë të gjithë këta punojës se sa vlerë ka edhe ana teorike për sigurimet. Sa kaq, kreu i bordit të autoritetit të mbikëqyrjes financiare Pajtim Elani tha se kushdo që ndjek studimet master për menaxhimin e sigurimeve, i ofrohen mundësira të mëdha në tregun e punës në këtë industri, që po rritet me shifra dyshifrore. Dua të inkurajoj gjithë industritë e sigurimeve që të sjellin specialistët e tyre të marrin këtë master, sepse ky master besoj që u vlen atyre që janë sot në punë në industrinë e sigurimeve dhe jo vetëm, por edhe të marrin nga ky universitet, le të themi, studentët më të mirë apo më të përgatitur, të cilët besoj tregu ka shumë nevojë. Ka shumë nevojë për agjentë sigurime, ka shumë nevojë për vlerësues dëmesh sigurime, ka shumë nevojë për agjentë burse. Fakulteti Drejtësisë tek Luarasi ofron një master profesional shumë të kërkuar nga punojësit e strukturave të sigurisë së rendit publik dhe privat. Masteri profesional për sigurinë dhe rendin publik ka për qëllim të nxjerrë ekspert në çështje të studimeve strategjike dhe të sigurisë, ku target grupi janë uniformat blu apo efektivët e forcave të armatosura shqiptare.
Sot Kolegji Universitar Luarasi startoi masterin profesional, I cili është I parë në llojin e vet dhe është një nga programet shumë ambicioze, për cilat ne kemi bërë një studim tregu, duke menduar që ishte një cikël studimesh dhe një program I cili ishte I munguar. Për këtë arsye, mbasi neve studiuam tregu dhe pam nevojat, vendosëm që të hapim masterin profesional në fushën e sigurisë dhe rendit publik. Natyrisht që siguria dhe rendi publik janë shumë të rëndësishme dhe target grupi I cili është interesuar për të ndjekur këtë program masterit është shumë I gjerë, duke filluar që nga forcat e rendit, ato të armatosurat, por edhe policit bashkiake në sektorin publik dhe privat. Mendojmë që mbas studimeve ata të marrin një vlerë të shtuar për sa I përket kompetencës dhe aftësisë, po dhe aftësive menaxheriale gjithashtu. Kështu që mendojmë që në fund të programit do duket vlera e vërtet se çfarë kemi ofruar në këtë program për të vijuar më tej pasaj në brezat e ardhshëm. Të dy masterat në fjalë zgjasin vetëm një vit akademik. Krerët e Luarasit thonë se me 10 studentë që janë në punë, po ndjekin masterat profesional pasi përfitojnë nga kohëzgjatja e shkurtër dhe njëkohësisht fitojnë një specializim të caktuar që ju kërkon vendi tyre I punës. Ministria e Arsimit synon reformimin e standardit të pranimeve për nxënësit që studiojnë për mësuesi. Niveli I ulët I arritjeve të tyre është për shkak për mungesë efektiviteti në shkollat ku ata punësohen. Ndaj Ministria e Arsimit premton se këtë profesion do ta bëjë të kërkuar nga studentët më të mirë. Shkollimin e lartë për mësuesi e ndjekin nxënësit me mesatare të ulët ose që e kanë një zgjedhje të detyruar. Ky fakt njeh dhe nga Ministria e Arsimit, e cila pritet të ndryshojë këtë raport të studentëve jo të mirë me këtë profesion. Ne duhet ta bëjmë mësuesin një profesion të kërkuar për studentët më të mirë. Ne do të bëjmë një operacion thellë që lidhet me cilësinë e nxënësve të pranuar. Nuk mund të thuash që domosdoshmërisht investimet dhe buxhetet që adresojnë investime në shkolla përkthehen në cilësi, sako që cilësia e mësuesve ka qenë në regres. Nga Komisioni I Ekonomisë ku diskutua për buxhetin e arsimit, Ministri Nikolla dha lajmin e mirë për 35.000 mësuesit se kanë nisur negociatat për nënshkrimin e kontratës kolektive pas 5 muajsh shtyresh dhe procedurash. Ka përfunduar kjo vendimarrje e gjykatës, unë kam takuar përfaqësuesit e sindikatave, është ngritur grupi I përbashkët e punës, I cili po vlerëson siç ligji e parashet dokumentacion dhe ne ecim me lidhjen e kontratës. Librat falas janë një tjetër angazhim I këtij buxheti për fëmijët nga klasa e parë në klasën e 4, ndërsa familjet e nevojë nuk do duhet të paguajnë për librat dhe më pas të rimbursohen, por do të marrin këto libra në shkollat ku fëmijët e tyre mësojnë. Me nisjen e të ftohtit, nxënësit e shkollës së mesme në Fusharës po zhvillojnë procesin mësimor me orar të reduktuar për shkak të mungesës së ngrohjes në klasa. Në këto kushte nxënësit kanë protestuar përpara bashkisë pasi shkolla nuk është furnizuar ende me dru për këtë sezon. Pasi kanë bërë disa herë kërkesë dhe shkolla nuk është furnizuar ende me dru për ngrohje në këto ditë të ftohta, gjimnazistët e Fusharzit protestuan përpara bashkisë. Temperaturat në -2°C e bën të pamundur vijimin e procesit mësimor. Nxënësit e cilësojnë abuzim nga bashkia mungesën e furnizimit me dru të shkollës, e cila që prej 15 nëntorit duhet të siguronte lëndë ngrohëse për institucionet arsimore. Në mungesë të ngrohjes, mësimi në shkollën e mesme është zhvilluar disa herë me orar të reduktuar, pasi nxënësit nuk mund të përballojnë dot të ftohtin në klasa. Bashkia e Fusharzit ka refuzuar të reagojë për situatën, ndërsa rezulton se subjekti që ka fituar tenderin për drut e zjarrit nuk ka as pikë të lëndës drusore në këtë qytet. 1200 fermerë të zonës së Dumres janë ngritur në protest kundër një firme greke e cila u grumbullon duhanin. Sipas fermerëve, firma nuk I ka likuiduar për mallin e marrë, si dhe ankohen edhe për çmimin e ulët me të cilin detyrohen të shesin produktin për shkak të monopolit që kjo firmë ka në treg. Zona e Dumres njihet për prodhimin cilësor të duhanit, por pavarësisht kësaj, rreth 1200 fermerë të zonës prej kohësh nuk kanë marrë paratë e prodhimit të shitur tek një firmë greke me të cilën kanë pasur një kontratë me çmim të paracaktuar. Mirëpo ndërsa prodhimi është bërë gati për shitje, firma nuk I ka qëndruar korrekt çmimit të paracaktuar të blerjes së këtij produkti bujqësor, që ishte përcaktuar 350 deri në 450 lekë për kilogram, ndërsa aktualisht ai nuk po blihet as me 200 lekë për kilogram.
Rreth 1200 familje kultivuese të duhanit për shkak të situatës së krijuar zhvilluan një protestë masive. Kemi prodhuar duan në vitit 2016, nuk kemi marrë lekt akoma, po bën sot 2 vjet pa marrë. Kemi mjell duhanin edhe e kemi dorëzuar dhe kemi 2 vjet si kemi marrë. Do me thënë, kalamajt janë në ruptur për 1 vit edhe nuk kanë marrë 5 milion lekë të vjetra, flasim. Si pas fermerve, firma duke shfrytzuar monopolin e saj në tregun shqiptar, po kërkon që prodhuesit e duhanit ta shesin mallin me një çmim simbolik, duke ju shkaktuar atyre një humbje që në total shkon në qindra milion lekë.